Edhe kamionet e tiu shkakun atje. Ça projekti ishte? Do vim prap me kamionat. Po pse kush shkakon atë? Kush shkakon? Edhe atje projekt për. Ça projekti ka? Jep çakullin, kush ka shku? Ça projekti? Ka bënë si punon po projekti. Atje me ballatën, kush ka kopë të tysh ballatën? Kush projekti ulla? Ti ka po çakull kotë për rrugë. Ka projekt, ku e ke? Po jo ato gry rruga më valla. O companhia tinha nenhuma.